Ministre e Arsimit shkarkoi unilateralisht rektorin e universitetit. Është një lloj deja vu-je, pritej të bëje, por nuk u bë. Bëhet për motive të cilat u kërkua të bëj, ndihmon universitetin, është një ngjarje e parëndësishme. Çfarë analize bët ju? Thjesht për mua është një goditje që merr autonomia e universitetit, pra është një goditje që merr edhe me këtë veprim. Po sigurisht, sepse rektori cili do qoftë është i zgjedhur me votën e një shumice. Unë nuk po them me votën time apo jo, sepse nuk është këtu fjala në raport me mua, por në momentin kur ne themi që janë trupat universitare që zgjedhin rektorin dhe pastaj ky rektor shkarkohet nga ministri i arsimit, është një goditje që merr autonomia universiteteve dhe un jam i lidhur me këtë autonomi, sepse e ka ligji. Situata në universitet, në universitetin publik sot, prof, është një situatë stagnante, në kuptimin është një statu quo në un jam i pakënaqur. I pakënaqur. Po jo vetëm me atë që është në universitetin publik të Tiranës, por dhe në universitetet private, un jam i pakënaqur me arsimin e lartë. Dhe ju e dini qëndrimin tim, unë them që ky stagnacion vjen në radhë parë nga ligji për arsimin e lartë, i cili ishte i gabuar. Për mua është i gabuar. Në momentin kur ne themi që kemi një ligj funksional, po ndërkohë kërkesat e studentëve janë të tilla që studentët dalin rrugë, unë jam i detyruar të them, orë, që ka ndodhur? Kur një nga universitetet më me traditë në Shqipëri, ndofta ai që ka traditën më të madhe, se unë nuk besoj që për Shqipërinë është më i rëndësishëm Universiteti i Tiranës sot, si sa Universiteti Bujësor, Universiteti Mjekësisë, apo Inxhinierisë. Për mua, Universiteti i Tiranës vjen në vend të katërt sot, dhe nuk është aty që shikohet nëse funksionon apo jo sistemi universitar shqiptar, por në momentin kur rektori shkarkohet nga ministri i arsimit, për mua ka një problem funksional, ka diçka që nuk funksionon. Në momentin kur rektorati dhe bordi i administrimit është i tillë që qeveria shkarkon antarët e bordit që kanë qenë atje, të gjithë, atëherë unë them, çfarë ka këtu? Këtu s'është vetëm një çështje. Këtu po del antarët e bordit, shkarkohen. Rektori shkarkohet. Studentët në rrugë. Bibliotekën e fal nga jashtë Ministria e Arsimit, digitale, që të lidhen në mënyrë digitale, që në fakt është teknologjia botërore që e bën, sepse universitetet s'kan bibliotekë. Dhe digitale sigurisht në gjuhëtuaj, studentët duhet dinë, duhet gjinë gjuhëtuaj që ta konsumojnë, duhet kenë dhe qindra aparate kompjuteri që të mund konsultojnë edhe të bëjnë print, sepse në shpinë e tyre ata nuk kanë mundësi të kenë lidhje internetit kësaj natyre në mënyrë masive, etj. Unë shikoj pra që gjithë zgjidhjet vinë ad hoc, pra vinë nga jashtë universitetit. Atëherë pyetja ime është, çfarë po ndodh? Dhe kjo s'është vetëm në Universitetin e Tiranës, kjo është në të gjithë universitetet, është e njëjta situatë. Çfarë po ndodh? Unë kam të drejtë të them që këtu ka një problem funksional, strukturor, jo konjunktural, dhe që të qetësohet ndonkush, unë mendoj që nuk është se ka qenë mirë dhe tani u bë keq. Ka qenë keq. Ka një prirje dhe më keq. A që të qetësohet dikush edhe mos mendoj që unë po bëj politikë e tjera. Vazhdojmë me akademinë tani? Jo, po, dhe me Akademinë e Shkencave patjetër. Pyetja në raport me akademinë është një pyetje totalisht e drejtë për drejtë. Si më thënë, ndjehet ju keni një lloj gati për çmimi për akademinë e sotme të shkencave? Sepse është një institucion i cili është pa produkt, harxhon paran publike duke shpërdoruar atë, nuk ka dinamik, nuk merr pjesë për të promovuar mendimin intelektual në problemet e mëdha që ka kombi. Çfarë po flasim ne?
ishin studentët në rrugë, është problemi i modelit universitar, cili është vendimi i akademisë? Është problemi... Do të duhet që të kishte një mendim të thekur, i cili të nxiste një diskutim tjetër, ndoshta të përdorej si një leading way, si një mënyrë udhëhekse. Pastaj... Kush e di gjendjen intelektuale të kombit? Kush e di? Pastaj... Kush e di gjendjen e gjuhës të kombit? Eksaktësisht. Kush e di raportin e shqiptarit me traditat, me vlerat e tjerë? Ose pse nuk akademia, pse nuk përpunoi një doktrinë të qenit mirë të njeriu të shqiptar në gjithë të territor që shkon nga Mitrovica deri poshtë, që nuk u bë kurrë pa akademitë të tjera të vendeve fqinje. Por nëse më lejon, problemi sot është tjetër. Problemi është se një grup prej 15 deputetësh ka vajtur në Ministrinë e Arsimit, ka rrëmbyer një dokument atje duke e nxjerrë krejtësisht jashtë loje Ministrinë e Arsimit, pa pyetur komunitetin intelektual dhe universitar të vendit, cili është shprehur se si duhet të jetë Akademia e Shkencave, duke e injoruar totalisht ky grup deputetësh, pa e lexuar ligjin, dhe un kam prova që se kanë lexuar ligjin, kanë dorëzuar si projekt ligj në Kuvendin e Shqipërisë një dokument që kur pyet po cili është ndryshimi, çfarë reformimi sjell ky projekt ligj që ka bërë akademia për të ruajtur privilegjet e veta, dhe e ka vënë kryeministrin e Shqipërisë në pozicionin që shumë shpejt ai do të shohë se ajo që ai shprehu publikisht se donte një reformim, do të shikojë se 15 deputetë të tij do t'i sjellin në tavolinë një dokument ku nuk ka asnjë lloj reformimi, dhe un po ju them, e kam ruajtur për ta thënë këtu te ty, nëse mundesh. Në atë kërkimin e tmerrshëm morbosin e kemi për lajmin. Që në qoftë se Akademia e Shkencave do të vazhdojë të ketë këtë model. Në qoftë se Akademia e Shkencave do të jetë e tillë që Kuvendi i Shqipërisë, gjysma e Kuvendit, ajo është ka mbetur. Duke mos denoncuar këtë akt të këtij grupi 15 deputetësh, të cilët kanë bërë një veprim arbitrar dhe një veprim shumë të gabuar, dhe në qoftë se ky projekt ligj do të jetë ashtu siç është, duke e lënë akademinë siç është, unë po ju them që unë do të largohem nga ajo akademi, do ta dorëzoj mandatin tim, do largohem qandej, dhe le të jetë kjo sakrificë edhe një zë qoftë në shkretir për të sensibilizuar intelektualet shqiptar, rinin shqiptare, universitarët shqiptar, dhe për të treguar që aty ka një shqetësim të madh. Pra do të jap dorëheqjen nëse situata do jetë kështu siç është sot. Në përmbyllje të bisedës tonë, profesor Fuga, unë ju arritët që në përpjekjen time shpeshherë të kritikueshme nga jashtë për të ruajtur këtë tin me elegancën karakteristike që ju karakterizon, me dy iura e vendosët këtë bisedën tonë në tonalitetin e jus, dhe ju qëndroj deri në fund dhe ju do të qëndroj. Merita ja, respektive, absolutisht, ja, nuk... Duhet ju bëj dy pyetje për ndikimin, një lloj pranie të çuditshme, një lloj dhënie mesazhi me induksion, si më thënë, që jep një zhvillim i jashtëm në një vend si Shqipëria. Pyetja e parë, kur ju dëgjuat lajmin, kur ju pat lexuat nëpër portale lajmin që parlamentarët holandez kishin bërë një votim shumë të fortë që ti propozonin Komisionit Evropian rikthimin e regjimit të vizave, dhe që praktikisht ndodhi kështu që qeveria shqiptare tha që kjo u bë sepse një njohëse mikesh e shefit opozitës e ka realizuar atje këtë gjë për qëllime relativisht frivole private, ose një tjetër alternativë ishte që situata komplekse politike në Hollandë, rritja e populizmit dhe të djathtës së çmendur anti-emigratore, kështu me radhë, pati këtë. Pra, kjo ishte pak a shumë skena. Analiza juaj? Janë në tre elementet shpejt. E para, Europa shumë shpejt ka zgjedhjet e veta për Parlamentin Europian, ku ka një presion shumë të fort nga ato grupe shoqërore dhe politike të cilat nuk janë pro zgjerimit. Dhe kjo ndodh edhe
në parlamentin holandez, po është vetëm fillimi. Do të shfaqet edhe në elemente shumë të rëndësishëm më vonë. Pra, se që do të ndodhi, do të shikojmë pak më vonë. Po tendenca shihet. E para, kurse kjo që kushurira i këtit me gruan e ati, me mikeshën e ti, këto janë historira që nuk shkojnë këto. Këto janë historira për të denja për një fshat diku andej nga, nga zonat e thela. E para, e dyta, a jemi ne në përputhje me standardet europiane dhe të integrimit europian, jemi vite dritë larg, jemi shumë larg dhe nganjëherë në analizat e mia sociologjike them cilët janë në Shqipëri ata që duan integrimin europian dhe cilët janë ata që duan. Mua më del që ka shumë vendimarës në të gjitha fushat intelektuale, arsimore, politike, ekonomike, që më shumë janë të interesuar të mos bëhet integrimi europian se sa të bëhet. Dhe unë i qëndroj kësaj që përtej asaj aureole që thuhet 97% e shqiptarëve duan integrimin europian e tërë me radhë, unë nuk i besoj kësaj, po ndofta kjo është për një analizë tjetër dhe madje edhe në masën e njerëzve si rezultat i denigrimit që i bëhet bashkimit europian në media, nga politika apo në NZ, edhe atje ka një qëndrim anti-europian. Në Shqipëri është shumë e fuqishme tendenca anti-europiane. Ndërkohë, e treta, unë mendoj që ka diçka që lidhet me zonën e Ballkanit. Pra, ka një problem geostrategjik, planetar, pra çdo bëhet me Ballkanin, jo vetëm me Shqipërinë, por me gjithë Ballkanin, ndërkohë kur dihet që influenca tu janë të fuqishme dhe këtu ne jemi të gjithë ne dhe politika dhe qytetarë shqiptar jemi lojtarë të vetë. Na trëmben apo na përçmojnë? Bashkimi Evropian? Për me të vëndet e Bashkimit Evropian. Të trëmben nga ne? Po, trëmben nga Ballkani apo na përçmojnë? Jo, nuk besoj, po ata për mua nuk besoj se na përçmojnë, sepse nga një herë thuhet po fakti i myslimanizmit shqiptar. Po nuk ka problem Europa me myslimanizmin shqiptar. Në vendet e tyre ka kanë numra të dhe myslimani në thonjza shqiptar apo i vërteti është i integrushëm me zhvillimet europiane më mirë ndofta se çdo pjesëtar, besimtar i një komuniteti tjetër fetar dhe këtë e kam provuar dëgjoj ambasadorin shqiptar që fliste në Angli, janë 120.000 shqiptar thoshte ai që janë atje. Këta nuk kanë probleme feje, këta nuk kanë probleme feje shqiptari për arsye të mëdha. Pra nuk është ky problemi. Okay. Problemi është gjeopolitik një, problemi krimit dy, problemi demokracia. I demokracisë së tërë me radhë, por edhe një problem i brendshëm i Evropës. Janë të dyja. Është e kotë të thuash, është kjo apo jo? Për mua janë të dyja. Por dihet ama një gjë që nëse Shqipëria apo Kosova apo Malizi do të kishin parametra që do të ishin si të Finlandës, si të një rezultati do të kishte qenë tjetër. Sigurisht. Profesor, do t'ju bëj pyetjen e fundit që ka lidhje me një ngjarje që ka ndodhur dje apo pardje në Ukrainë.